Përshëndetje fëmijë të dashur, po shpresoj se jeni mirë. Mirë se po takohemi sërish. Sot, nga lëndra e njerëzve natyra, kemi një temë të vezlit u gjasojnë prenderve, pra duhet të punojmë me librat e njerëzve natyra në faqe 78. Po ju të regoj edhe ikonat, ku lapsi me ngjyrë të verdhë na tregon që duhet të shkuajmë në fletore, lapsi me ngjyrë të kuqe plotson e libër, libri hapur hap librin, dhe në fond kemi përsëritje ose diskutim. Para se të fillojmë, unë po ju shfaq, po përsa je keni edhe në karën e juaj, një detyrë sa për argëtim. Bashko shkronjat dhe gjej emrin e kafshës së cilës kërkohet. Pra, shkronjat po e shihni që i keni poshtë, janë gjithsej 8 shkronja, ku ti me ato shkronja duhet të formosh emrin e një kafshe. Më pas, kur të gjejmë emrin ose kur të emërtojmë këtë kafsh, ajo ka një porosi për ne. Ajo na thotë, pasi më gjete emrin, më vizato. Pra, këtu të shkuash emrin e saj, kurse këtu duhet të vizatosh atë. A është qartë? Fillo ta nga dalë, që të shkuash emrin dhe të vizatosh, sepse po besoj që ti e gjete shumë shpejt tani më. A vazhdojmë? Tani duhet të kemi diskutim, ose së qarim, nga libri, të vezlit u gjasojnë prenderve. Pas arzit, e organizmave shtazor dhe të njeriut të rashëgojnë disa veti, pra vetit e dim që janë elemente të përbashkëtat ose të veçantat nga prenderit e tyre. Të njeriu, këto veti mund të jenë gjyra syve, si që po e shëni në këtë fotografin këtu, ku është e ama me të bijën e saj, ku kanë gjyrën e syve të njëtë, po ashtu edhe ngjyrën e flakëve kanë të njëjtë. Pra i ka vajza i ka të trashëguara nga e ama ose nëna e saj. Të njeriu mund të jetë e trashëguar edhe ngjyra e lëkurës. Pra kemi këtu rastin ku i biri ka ngjyrën e lëkurës komplet tërsisht të njëjtë si kur e ama, pra ka të trashëguar vetin e ngjyrës së lëkurës. Por, të njeriu mund të jetë edhe pamja jashtme e trupit, në shembulli këtu, ku e ama me të ëmën, e ama me të bijën, pra gjasojnë nga pamja jashtme e trupit tërsisht. Pra, po besoj që po e dini, që këto veti mund të trashërgojmë një nga prindërit tonë e gjithë njerëzve në përgjësi. Por, a e dini që edhe shtazët rashëngojnë nga prindërit? Sepse edhe shtazët kanë prindër. Ngjyrën e gozofit, pra ata mund të rashëngojnë ngjyrën e gozofit. Gozofi e dim që është një lëkur e cila është me qime të buta. Si për shambull lepuri, drënusha, delet e tjerë. Po e shohim në fotografi disa dele, ku janë të njëta me ngjyrën e gozofit, të kanë edhe përmbajtjen edhe ngjyrën e njëtë. Po e shohim tigrin, të cilët kanë ngjyrën e gozofit të njëjtë, dhe po e shohim një lepër i cili ka ngjyrën e gozofit ose të lëkurës me të njëjtë me nënën e saj ose ti. Po ashtu shpezët trashëgojnë ngjyrën e puplave, sepse puplat e dim që përmbajnë shpezët. Po e shohim në figurën e parë dy dallëndyshe, të cilat e kanë një ngjyrën shumë të njëjtë dhe shumë të parafërt, pra e kanë të trashëguar nga prindërit. Po e shohim një pulë me zëqë dhe saj, e cila po ashtu e kanë ngjyrën e puplave të njëjtë. Dhe po e shohim dy pollumba të bardhë, të cilët po ashtu i kanë ngjyrën e puplave të trashëguara nga prindërit të ngjyrë të njëjtë. Çfarë mund të trashëgojnë tjetër shtazët? Është se ato mund të trashëgojnë edhe ngjyrën e syve. Po e shohim dy mace në figurën e parë, ku të dyja syrin e majt e kanë më ngjyrë të katër, kurse syrin e djath e kanë ngjyrë pak më ndryshe, pra i kanë për pas që i kanë syrin të ndryshëm, ato i kanë edhe ngjyrën e njëjtë që i kanë të trashëguara. Dhe në rastin tjetër, prap dy mace të cilat e kanë ngjyrën e syve po ashtu të njëjtë. Po besoj që është mjaftë qartë se çfarë të shërgojnë shtazët nga prindërit.
Dhe tani kalojmë edhe të bota bimore, për shkak se edhe bota bimore ka prindër. Vetit e përbashkëta të prindërve ka edhe bota bimore. Besoj që i keni ditë një kuriozitet të tillë. Çfarë ka të përbashkët për shkak se ngjyra e lulës përcillet në bimën e re? Ne po e shohim një lule këtu, një bimë lule, ku të gjitha lulet kanë ngjyrën e njëjtë, pra e kanë të trashëguara nga bima. Po e shohim edhe një vazo ku janë, kemi disa domate të vogla, por e kanë ngjyrën e kuqe, pra një bim, atë ngjyrën e kanë të trashëguara nga bima që ndodhet nga kërcelli ose trungu. Tjetër është ndërtimi i lëvorës së drunjve, ku në rastin e parë kemi është druri i ahut, pra duket kështu dhe të gjitha vendet ku ndodhet ky dru është në këtë formë me këtë përmbajtje dhe i kemi drurin e, ose lëvorën e dushkut. Po ashtu, forma e gjethës, forma e farës dhe forma e frytit po ashtu trashëgohen, sikur në rastin e më poshtëm këtu që kemi në figurë. Pra e kuptove tani që bota bimore ka, edhe bota bimore ka prindër të cilët përcillen nga bima e saj. Dhe për fund e kemi pak një argëtim, ku e kemi një detyrë që është pak më interesante për ju. Këtu keni të paraqitur një tabelë që janë shkune të përzjera dhe duhet të gjesh emrat të shtazave për të cilat mësove dhe duhet të qarkosh ato. Pra, dal nga dal, hap letorën dhe shkruaje këtë tabelë dhe forma gjej pasaj emrat të shtazave. Si për shambull, unë e kam gjetur emrin Pollumbi, sepse në diskutuam për Pollumbi pak më parë. Në këtë formë, vazhdo që të bësh edhe ti. Dhe në fund, të ty shtëpije, ku ti duhet të plëtsash pjesën që është me të verë në librën pra në faqe 79 dhe duhet të shkuash dhe përgjigjesh në rezultatet e pritura, pastaj të ja dërgosh mësuesës tënde. Pra, fëmijë të dashur, kjo ishte tema të cilën e kemi përgatitur për ju. Deri në orën tjetër, ju përshëndes, duke ju uruar shëndet dhe suksese në mësime. Miropafshim!